Transporte, o, nëse ka plot, pastaj e justifikon, pastaj bëhet edhe tjetra. Nëse ka plot njerëz që janë rritur në çat mënyrë, për shembull ka plot njerëz që e pranojnë dhunën, edhe janë rritur në çat mënyrë, ndoshta nuk e kanë pas problem fare nëse prindi vet ja ka dhënë ai Lakarash në herë. Por është kë, do po kë ka qenë, po unë pikresh, po pikresh këto nuk e pranoj, se edhe unë kam qenë e vogël, edhe unë jam rritur nga dy prindër që pikresh në rastet edhe momentet ku un kam bën një veprim të keq edhe ju duhur, ndoshta edhe ju ndalum, edhe të ndalum pikresht atëherë ka qenë prindi i cili më ka afru dhe më ka këshillu edhe më ka përqaf për mos me vepru më të njëjtën mënyrë me mënyrën më të mirë të mundshme dhe të butë, më ka bë me kuptu që un kam qenë gabim. Do të thonë un nuk di në jetën tim çysh është me të godit prindi. Prandaj për mua është e papranueshme. Mirë po tek të tjerët që janë rritur në këtë mënyrë është shumë e pranueshme. Tek ne ka shumë familje jo funksionale. Mendoj që ata që e pranojnë këtë gjest të këtij e pranojnë dhunën natyrshëm në familjet e tyre. Mesazhi është për keqardhje se s'ka krim. Që shoqëria jo nëse të pak të një pjesë shoqërisë nuk e ishte fikar, qoftë pej vrasje u matranda. Po po sigurisht, tek me hi edhe me lezun ai koment, shmendur atje me thonë, po kjo ka pas diçka. Po çdo herë e gjeni me bashkë këto. Ose gjithçka do të thonë, po fajtore jo fajtore. Kjo herë tregon se problemi është shumë i thellë. Na kemi problem në edukimi, dhe më thonë, të sëmësionën, po, qaja që është... Po, për të këj rast, unë mendoj kështo, që nëse ata jënë rritë me dhunë, e pranojnë dhunën, nëse jënë rritë pa dhunë atëherë, këve premi ti është i dhonëshëm edhe jo... Pas të i thua të shtetit... Por raste ku në familje, prindi mirë kuptonë edhe mënyrën se si edukojmë fëmijët, dhe më thonë, ka ndryshuar shumë qasja, për shumë vëndet ishë komuniste, ka një qasje shumë mirë kuptonë. Veprimin publik që është bërë publik, unë mendoj që ne në treva tona... Ka bërë në një vend publik. Aty ka të reguar... Qëfar mesajji të regonaj për shoqërinë në Kosovë? Këta ma thonë ju. Këta mesajji, do me thonë. Në qovë se e po ataj referi shkoj dhe intervenoj atje menjere. E qërtoj për shupnjokën. Po dhe është suspenduar aj... Po. Jo, ka një gjë që është... Qëfar mesajji nuk thot as Resuli, as Jetoni e kam bo veprën. Po thot kjo ka orë nga shqiptarët. Shoqëria shqiptare është ende patriarkale, është ende mbyllur, ka veprime të tilla, një fëmijë do të thonë dhunohet në mënyrë të tillë. Të shihet që është pak e gara të cilat janë duke u transmetuar. A desh një abon avokatin, po shihet që është në afekt edhe është në emocionin e afekt, në emocionin e garës saj. Sigurisht është në emocionet e atë garës ose po gjendja shpirtërore nuk është justifikim. Nuk është justifikim. Unë, domethënë, duke pas, unë kam jetuar edhe në kohën e komunizmit. Edhe vendet post... Po mirë, mendoj, nuk e di moshën mesatare të panelit. Ajo që ka është, domethënë, tipike, që gjitha vendet ish komuniste kanë një nivel shumë të lartë mirëkuptimi për dhunën. Edhe për formë, si një formë edukimi. Ka qenë mëse normale që dhe një mësues të ushtron të dhunë nëse ka parë diçka, ka parë si formë penalizimi kur diçka nuk ka ndodhur. Janë 25 vjetë që Kosova është e pavarë, dhe më thonë nuk kemi monarë. Ama sot me legjë është të ndalu me moronë zonësin shkullës. Po, tani, gjërat ka ndryshuar, po perceptimi, para disa vitesh ka qenë edhe një rasti një edukatore që dhe më thonë dhunonte një fëmi në Shqipëri. Edhe realisht mendoj që për çdo prind kjo është shumë traumatike ta shikoj se e mendon po sikur të ishte fëmia im. Unë në ato kohë mbaj mend që ka njerëz që thoshin, po hajmë më pse po e bëjnë kaq të madhe, a nuk kemi pas edhe neve, as nuk na kanë rrahur dhe neve. Në fakt, ajo është një nga format që pa diskutim do t'i ketë efektet në të ardhme në agresivitet. Mua më vjen keq për atë vajzën, jo vetëm për momentin. Mua më vjen keq sepse në të ardhmen është e sigurt që ajo do të jetë agresive. Tani më falni se nuk marr këtu përgjegjësinë të them që është e sigurt, po ka studime që bëjnë lidhjen, domethënë midis formave të edukimit edhe qasjeve agresive të këtyre njerëzve, këtyre të miturve ku rriten. Edhe ata që kanë shkaktu dhunë, janë njerëz që kanë pësu dhunë të kaluar. Pikërisht për këtë qasje. Edhe kjo është për keqardhje, se kjo prapë një farë forme tash i nënshtrohet një rrej, është shfaqur në media.